Baba mirește memulirin. E de na ca prezente neve, ni ajut veta ișim neve. Pase u dan ato, vetem vet neve. E de în cruet sa aia, 37 vietve, șitem neve ata. Mulin. Pase, haide, haide, școie, ca viet, ia chiar aș 20 viet ce cam lerum. Pe Cătundari, câtu. Îndrova Andres, e va șarăn, e mora mulin. Și ca părțe me șocătu. Ave, ia șocăt ca pe loc buc sen, nu po vin rădom. Ral vin. De eu, de plac chiar, chiar ai buc pe misria. Eu e cion, edhe vin câtu în mulin. Se mașinaria kanë në përshpijat. Që prajvan, për se do kanë në përshpijat. Vetëm për buk dhe një plak e vjetër, do të shkot bluen në mulit, vjen ajo, bluen edhe ka përzen, bën buk. Për një ata është. Një mes ka të mushi shambare e sejnë me mulin.
Po me qefe punojmë neve këtë, se po vësi ishte me qefe, nuk e blinjim neve këtë. A e vazharën e mora këtë. Pare, këtë një, ja, pare, këpëshis. Po gjërë sa t'jem unë gjallë, unë dhe punoj këtu. Pasaj, një për të shtitë duan le pojnë. Da që le ta punojnë, da që le ta shkatërojnë. Ka me një lëmë këtu që, dhe njerë ku ka me të blojtër këtu, flejnë aty. Flejnë, se sunikish, të muli sunikish. A, se muli e do, si aja e ama e që i ri fëmisë të koka. Nuk ikën sunikish të muli. A mushet gryka aty, apet misri këte, andej. Pasaj, ku mund nja pagu e una atyre pisërinjve? Ku që di që ka ardhur Avropa sente, a mulin të nuk i kam djegur. Edhe nuk i kam prishur. Mulin të këshu kam detur. Që në vakën e që i kam përmuar njerëzia. Ajo pasaj, kur ashtë përmuar ato njerëzijat, s'kam ditur të abojnë trakalkat, këto, drurët. Edhe ka zbritur një shejtan të qelit. Edhe i ka vanë dy shkopinjë. Ku ka ardhur një shteria në gjiu, që ta lishoj ato, që ka ardhur, edhe ka tjekur së vjallën, tak? Edhe ato shkojnë një poshtë, një lartë, këshu. Në basa të tyre, i kanë bërë këto me shpatë, ja, këto këtu. Që e drojnë drithin. Se për para, misëria, a e mundiu vetëm me të shtyrë këshu. Vinde trupin një atë trupin këtu, edhe vetëm me të shtyrë. A i kishte aman mo për me shkun. Edhe ju kapite shte dora. Kur erdhëm në pe lufte, edhe u plagosa pasaj në lufta na vrau në Shimitrit, unë u plagosa në Marcë. Lënë partizan të edhur bumbë, edhe unë ishe 6 vjetë. Edhe u plagosa, ja. Po më shqip një kështësaj. Edhe ma prejnë pasaj kështësaj, edhe tha një gjishtë të shpëtoj mjaftë. Bërë e mbanë dhe një shkopa dhe një senë. Edhe ato Gjermanë thanë, doktor Gjermanë jesir i shendori, thanë, gjerë këtu t'ja presim. Jo, tha, gjerë këtu. T'ja shpëtojmë pakës dorën. Edhe ma lidhen pasë e, edhe ja. Dy ditë kam dhejtër në doktor, pasë e më ndërron të një plakë pe këtushë, gjeme arifit, ishte. A e vinte në Saba, Mylle, në Akshamë, se s'kishte prevozë sa të në të shkojnë në doktorë ditë për dite. Baba im më ipte mua në kalë, më njanë me një gurë në sëndëk, më njanë unë. Edhe më qonte përdore në dorit baba. Edhe më sjelte. Tha një aj plako, tha, mos e qohë të gjunash, tha, në kambë, su shkojsh të vishë. Po unë do vi, tha, të ndërojë. Edhe këtu në këmbët, edhe këtu në gjokësit, edhe këtë kraun këshu, trak, edhe nga sytë, për një sekundar, gjithë më plasën sytë, plasë e bumbëve. Këmbët ju shërbenjë? A, këmbët nuk i kam të thyra, ama në mikëputi damarët, edhe sunetë slobodna, edhe.
sunt pe lui semne cui timua une milin sunt pe lui semne cui Për shëndetit një kështë dhe e qëmë neve dhe jupin në aty gratë. Jupin njerë, dyrë, trierë, për derman. Thashun, dhe një që s'ka shëse mua petë me burrat, me burri me gruan. Edhe për në atë, kolovitën të kenë në dashuri. Edhe me gruan, edhe burri me gruan, edhe gruaja me burri. Të kënë dashuri, më zirem. Edhe një vjërshë shkëshu, orë më gjitha, a ma bluan gruin atë mjellin të butë, të tha. Të butë si për baklava, tha. Se kam një vjërë, tha, shere budala, tha. Se shkon në komune, po në dava. Matë kohë ishte, disë ishte për jo, sot e s'jelë të njëriu, sot 2-3 ditë e mirëte, se s'kishte e rendë pa me marë të blojtur. E linte, edhe ikte. Edhe, a sot ashtë qëtësia, për të kolovitu gratja. Një këshu shkonë për gratja. Po mirë, nuk ka drithër apo që bërë? Po nuk ka drithër, s'ka. I lanë arat ljevave, i lanë në jonqe, s'ka aty, pe ku të bje drithi, pe qelit. Edhe vinë, turisë vinë këtu, thonë më shumë që pëlqejmë neve këtë mulli, më tjetër vend nuk vemë, se nuk është drehtuar mirë kjo, edhi, që dhe me thënë të apojsh me tulla, me sejnë të ja. E po... Vinë disa njerës e vizatojnë në shërca pleqësia, edhe vinë në sendë të bëjnë mua betë këtë njëndaj, edhe një këshësoj, edhe ikin pasetë. Për qërëtë. Mapa është osmakut kjo. Një këshu, një osmak drift bluet tja. Me tanë kur bluan një osmak drift, në banë për vete? Një lukë këshu, atë shoku e merë në atë madhen. A thesim. A një lukë sa më po naka, e marë unë për jemi. Si u jemi? Jemi është kjo. Po, një me në erdi një kohë, së në jetosh me këta. Po, sa të gjindem në punë, kështë vërashtitem. Ska, së në mbesh, as pin, as gjo me këta. Ja, e shif një vetë, ka material, ja, të blue. Zvinë që këtë. Блюй, мокро блюй, грули не угас, блюй, мокро блюй, дрифт не
pucara. Gel, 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 mokra punon. Ale dona, oi cui tone. Gel, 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 mokra punon. Ale dona, oi cui tone. Kishe si pasoveru, do të kishe gjetur dhe një vajzë. Ma nuk dua vetun, të mbaj. Se duhet ta mbathesh, duhet ta veshish, ta sem, lakurit që ta qosha. Me 200 miliardë dhe ka përzesh. 200 miliardë janë ato, që marë penzion. Po e di si e shafe, kur vinë shokët në mulit, unë bëj shqyqyrë, bëj mua bejt sejnët me të shokët e di, se pa shokët nuk e shësoj, nuk shkonë që dita. Shqyqyrë që vinë, më saj disin, airbofshin, vinë të bluen, vinë mua bejt bëjmë sejnët për një ta. A pa më zvinë ato, duhet të mendojsh, a me të shokët bëfshin a irë që vinë, ka përcej edhe ditën, edhe jetën.